Përshëndetje, unë jam Tokyo Tirana. Ju ftoj të ndiqni titujt kryesor në Euronews Albania. Lihet në burg edukatorja që kishtë trajtoj 3 vjeçaren në një kopsht privat në Tiran. Në rëfimin e saj para gjykatës edukatorja e kopshtit jo publik stinët, Majlinda Dehima mohoi të kishtë ushtruar dhunë ndaj fëmijës 3 vjeçar dhe se e kuptoj me vones që ishte thyrë këmba. Gjykata e Tiranës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Dehimajn, teksa ajo akuzohet për kishtrajtim të të miturve. Krahas edukatores në hetim janë vënë dhe pronarët e kopshtit jo publik stinët, të cilët zhvillonin aktivitetin pa licencën për katëse. Kancelari Gjerman Olaf Scholz ka dalë për marrëveshjes Shqipëri-Itali për emigrantët. Scholz thotë se Shqipëria shpejt do të jetë antare e bashkimit Europian, dhe për këtë arsye vendet e Unionit mund të bashkëpunojnë edhe me të, për të luftuar emigracionin e parregull. Sa i përket ecurisë së modelit italo-shqiptar, kancelari ka theksuar se Gjermania do të ndjek atë me vëmendje. Si pas ti, ky është aspekti pozitiv i reformës së sistemit të përbashkët Evropian të azilit, që aktualisht po diskutohet nga Parlamenti Evropian dhe që parashikohet të aprovohet për para fundit të kësaj legjislature. Rreth 14.000 infermier do të përfitojnë rritje të pagave me buxhetin e vitit 2024. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama shkruan se me buxhetin e ri do të ketë rritje të pagave me 15.000 lekë për 14.207 infermier. Projekt buxheti parashikon një fond prej 11 miliard lekësh për rritjen e mëtejshme të pagave të mjekëve të përgjithshëm, infermierëve dhe punonjësve të tjerë shëndetësor, mësuesve në arsimin parauniversitar, forcave të rendit, të mbrojtjes dhe niveleve zbatuese të administratës qendrore dhe vendore. Ata do të jetë gjithmonë serbi. Kështu ka deklaruar në një tubim zgjedhor të mbajtur në Smederev, presidenti serb Aleksandar Vučić përpara elektoratit duke ngritur edhe akuza për politikanët e kaluar. Përpara turmës ai ka përsëritur thirrjet që Kosova është pjesë e Serbisë, teksa ka akuzuar politikanët e kaluar që sipas tij vepronin kundër interesave të Serbisë. Mëtej Aleksandar Vučić tha se Serbia do të kujdeset gjithmonë për popullin serb kudo që ai jeton. Izraeli ka bombarduar me raketa qytetin e Gazës gjatë natës së shtunë dhe mëngjesit të së dielës. Gjatë ditës së djeshme u raportua për luftime të ashpra toksore mes ushtrisë izraelite dhe militantëve të Hamasit pranë spitalit më të madh të këtij vendi. Zyrtarët shëndetësor thonë se mjekët dhe pacientët kanë mbetur brenda spitalit Al-Shifa pa ujë dhe furnizime ushqimore. Pas përkeqësimit të situatës në spital, një zëdhënës i Hamasit deklaroi se janë ndërprerë të gjitha negociatat për lirimin e pengjeve izraelite që mbahen në Gaza prej datës 7 tetor. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për sot. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Në vazhdim do të jenë kolegët e mi Greta dhe Flori. Ju ftoj t'i ndiqni.